Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vizitoi familjet e dëmtuara nga tërmeti i Sështunës në qytetin e Durrësit. Teksa pa nga afër banesat, Basha tha se tani është momenti për mbështetje dhe jo për propagandë. Partia Demokratike për të ardhur në ndihmë në këtë situatë ka propozuar edhe një plan konkret masash. Rreth parë evidentimi transparent i dëmeve, caktimi një fondi nga buxheti i shtetit, një paketë masash lehtësuese fiskale ku përfshihet pezullimi pagesave të energjisë dhe të ujit, si dhe pezullimi i taksës pronës për sa kohë që bëhet rikuperimi dhe rindërtimi i banesave. Tani është koha për të vepruar dhe jo për të harruar banorët. Durrësi është më i prekuri nga tërmeti fuqishëm pasi epiqendra ndodhej vetëm 6 kilometra larg qytetit në det pranë kepit të Rodonit. Banesat në këtë zonë kanë pësuar dëmet konsiderueshme kryesisht në apartamente dhe shtëpi private.